Shoqata e Komunitetit të Malit të Zi në Shqipëri ka organizuar në Shkodër një aktivitet artistiko-kulturor. Fillimisht në teatrin Me Gjeni u bë promovimi I librit Jeta dhe këngët I autorit Milorad Miranović, kushtuar këngëtares së njohur Malazeze Ksenia Cicvarić. Autori I librit tha se jeta e vështirë e këngëtares Cicvarić ndikoi edhe në jetën artistike të saj, duke sjell perla të muzikës tradicionale Malazeze. Ksenia Cicvarić nuk mund të analizohet në përgjithësi, por mendoj se jeta është pjesë e pandare e muzikës së saj. Ksenia Cicvarić ka lindur vitin 1926 në Podgoricë dhe këngët e para I mësoi nga nëna e saj dhe që në moshë të re filloi të merrej me muzikë duke u mbështetur në traditën shumë të pasur të Podgoricës. Menjëherë pas luftës, në vitin 1947 martohet me një pilot me origjinë nga Maqedonia e Veriut. Në vitin 1949, pas shpalljes së një situate të keqe bashkëshorti I saj, dëshiron të largohet drejt Rusisë, por gjatë largimit arrestohet në Rumani dhe për fat të keq kalon 6 vite në kampet e përqendrimit rumune. Ksenia dhe bashkëshorti deri në atë moment kishin jetuar në Cetinje, zona me nivelin më të lartë kulturor. Pas arratisjes së bashkëshortit, pushteti në atë kohë Ksenia e nxori menjëherë në rrugë, që atë natë dhe vendosi të shkojë në Maqedoninë e Veriut tek njerëzit e bashkëshortit dhe as atje nuk e pritën mirë. Kaloi një jetë të vështirë në disa vende, gjë e cila patjetër ka ndikuar në formimin e saj muzikor, duke na lënë këngë të mrekullueshme me zërin melodioz. Në Mal të Zi ekziston fakti në detin e plotë të atyre problemeve që janë, ajo është Ksenia Cicvarić dhe jeta e saj, repertori I saj muzikor dhe mënyra e saj unike interpretimit të këngëve muzikore, duke përmbledhur këngët e saj dhe mënyrën e interpretimit, përmban thelbin e të gjitha karakteristikave të kulturës, etnisë dhe muzikës tradicionale malazeze. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe Zoran Gjukanović, përfaqësues I drejtorisë për diasporën në Malin e Zi, I cili tha se pakicat malazeze në Shqipëri duhet të ruajnë origjinën që kanë. Jemi këtu për të bërë promovimin e librit të njohur për një personalitet artistiko-kulturor të Malit Zi, këngëtares Ksenia Cicvarić. Gjithashtu ansambli folklorik ose folklori në Maltëzi është një shenjë respekti dhe vlerësimi për gjithë pakicat kombëtare të Malit të Zi. Në këtë mbrëmje në Shkodër, për ne që veprojmë dhe punojmë me pakicat që janë shpërngulur këtu, përfaqëson ose prezanton atë pjesë në vendet ku gjenden pakicat tona ose të shpërngulur tan dhe kthehemi të flasim për njerëzit tan që kanë origjinën nga Mali I Zi, të cilët fatin e tyre kanë të lidhur me shtetet e tjera. Ky është qëllimi që të ndjekim ruajtjen e traditës dhe kulturës të pakicave malazeze. Qëllimi është afrimiteti jo vetëm I pakicave, por edhe njerëzve që jetojnë në Shkodër, si dhe rikthimi në Republikën e Shqipërisë me jep gjithmonë kënaqësi. Kryetari I Komunitetit të Malit të Zi në Shqipëri me qendër në Elbasan, Marinko Çulafiç, I cili organizoi këtë aktivitet, kujtoi vitet kur ishte student në Shkodër dhe sa I nuk lejohej që dëgjonte muzikën e ish Jugosllavisë. Kam qenë student në vitet 1991 dhe kam vazhduar studimet tu në Shkodër. Shpesh dëgjonim muzikën popullore jugosllave shehtas të konviksa atëherë dhe nuk lejohës. Dhe 2-3 herë kam pasur probleme me kujtestarin e konviktit, e cili që ndritur dhe në sot e thojë rektoratën në universitetit që Marinko kjo muzikë u slavën. Po sigurisht sa të kishe dhe profesor në ndje hapë, në vetë ditë dhe origin në tim e nisë në një aftë të rrë. Dhe prania I në dhe organizimi të aktivitetit sot është një emocion në qanë, për në mas 30 vitës, kemi një ansambël unik pësoj në jo vetëm në Malazi, në Shqipëri, për në gjithë rajonë e Balkanit. Pjesë e këtij aktiviteti ishte edhe ansambli artistiko-kulturor Mirko Zentis me qendër në Podgoricë, duke sjell valle të ndryshme tradicionale të Malit të Zi, por edhe vendeve të tjera të Ballkanit.